përgjithsisht nëse vlerësimi im për fjalimin e Kurtit në OKB, a ishte një fjalim i mirë, një fjalim solid, kishte një gafë të vetme, dhe më në kur a ju morë me Rusin pa pik nevoje, dhe më në kur tha që Serbia nuk i ka vënë sankcione Rusis, edhe pse kjo është një gjë vërtet, por a nuk e kishte vendin që në këshillin sigurimit të ngricet me Rusin pa qenë i sulmuar nga Rusia. Edhe pse do dihe se çfarë do të ishte qëndrimi rus ndaj Kosovës, ndaj problemit me Serbinë, prapë se prapë nuk i kishte hije një kryeministit një vendit të vogël të ngricet me Rusin pa nevojë. Por gjithsesi fjalimi, pjesa tjetër fjalimit ishte e mirë dhe ai triumfoi në duelin me Vučićin në momentin kur ai tha unë jam gatshëm ta nënshkruajm që këtu marrveshjen pa dalë prej këtij vendi dhe Vučić nuk u treguai gatshëm ta bënte njëtën gjë. Gjithsesi goditjen më të madhe, më të fortë prapë e pësoj jo nga Vučić, po nga ambasadori rusë në OKB, i cili i tha që qeveria Kosovës e konsideron shtetin e Kosovës një projekt të përkohshëm, duke u nisur nga fakti nga deklarimi qeveria i Rusisë e konsideron Kosovën, e tha qeveria Kosovës. Jo, qeveria Kosovës okay. E konsideron. Domethënë kjo ishte goditje se për qeveria okay, e Rusisë okay. Nuk e një fare. Por faktin për shemb ai shfrytëzoi faktin që kohë më parë, ministri Liburnaliu pa thënë që Kosova është një projekt i përkohshëm dhe kryeministri Kurti nuk e shkarkoi atë nga detyra, nuk u distancua nga një deklaratë të tillë dhe sigurisht që kjo ju hakmor dhe në Këshillin e Sigurimit mori goditjen më të madhe pikërisht për këtë gjë. E kuptoj. Zoti Arifi, ku bashkohen dhe ku ndahen me profesorin Spajihun? Jo, është unë sa për fjalimin e veçë potencoa, jo kryeministri Kurti, po dhe qyshja ime nëse mua një fjalim në OKB, ka shi servis del fituse, këtu nuk kemi çka të shtojmë, por nuk është esenca aty, esenca ishtë që nuk mundesh për një vendim të një banke qendrore që të mbahet një mbledhje dhe fill të sigurimit. Këto ka qenë shëbaja kundër kësaj, pra që mos shojna pluhën pa nevoj, pra vendimi edhe nëse është marrë, është dashur që të koordinohet në atë formë, dhe çështja e perëndimit ka qenë që jo pse është marrë vendimi, por metodologjia se si do të zbatohet ai vendim. Kjo ka qenë krejt ngërçit të cilën qeveria Kosovës nuk ka arritur me shpjegu. Pra pikërisht Zoti Spajiva përmendi shkeljen e kushtetutës, pra një ministri i Kosovës fol gjëra të palogjikshme dhe antikushtetuese dhe qeveria kthehet ne thot po e mbrojmë kushtetutën. Pra shikoni çfarë anomalie ka brenda qeverisë së Kosovës. Për një vendim thot ne po e mbrojmë kushtetutën, ndërsa për një deklaratë të ministrit publik që është betu që të ta mbrojë kushtetutën, nuk reagon fare. Pra këto janë ato dy standarde të cilat perëndimi nuk po dëshiron me na leju që ne të sillemi si një shtet i papërgjegjshëm. Pra krejt është krejt për shkak të një keçkuptimi edhe për shkak të një, po themi, të një lasdrimi të qeverisë që shikoni ne çfarë politika po bëjna, kjo po i kushton Kosovës në arenën ndërkombëtare. Profesor Spajiu, duke u ndalur tek vendimin për dinarin, pse duhet të merë me kaj nëzitim ky vendim? Pse duhet ishe marë me kaj nëzitim? Jo, nuk mendoj që është marë me nëzitim, është marë me shumë vënesë. Naturisht, ky vendimi për të hequr dinari është marë nga krye administratori Junë Mikut Kushner, që në vitin 1999, kur valutë zyrtare në Kosovë është bërë marka Gjermane, më pas nga viti, rrjedhëmisht vitit 2002 është, kur euro ka zëvendësuar markën, por në më hënd dhe më pas edhe qeverit e më pas me pashpallës e pavarësi sigurisht është dashur ta marrin të vendim shumë herët, por jo vetëm këto, edhe Albin Kurti këtë vendim i ka marrë me vonesë. Mendoj që koha më përshtatshme për të marrë